Miq, këtë video e kam bërë për Luis Zaylin. Me ju thonë dajte nuk këtë Big Brotherin nuk e shof, pse na kanë qëllu këto kanalit që nuk e kanë Top Channelin hiq. Po edhe me na a me e pa pos, nuk është se na të pos shumë kohë me po në televizor. A mua këtu në për tu në për TikTok kam po një video në pa dole para që i tha asaj vojtë si jam i smurë dhe mu. Unë e kalova e thashun, hu marë thash ashtu, nështë aty i matë pusin asaj vojtë, a kush e di ku dhe me dalë thashun në temën. Nuk e po është matë, dheri që u dha mrama ja, prap video të në TikTok kam po, se se kam po në televizor, dheri të umë se e kam televizorin për bolë, po s'ma merë. Edhe, nuk di, me dhonë asë një opinion për që bojtë fjallë, vërtetën e dinë, vetëm Luizi, uroj me gjithë shpirt, vetëm tjetë shnosh. Ku me e morë me kenë loje, me kenë mashtrime me rallë. Por di me ju thonë vetëm i gjo, po ju thonë, i kam po shumë video ku përmendet Luizi, i kam po komentet me vëmendje. Unë di me ju thonë vetëm i gjo, në qovë se Big Brotheri është emision që fitu si del me votën e publikut, atë e fitan vetëm Luizi. Në qovë se është me votë publikut, atë e fitan veç Luizi. Kushdo tjetër që ta fitojnë, ai vetëm për mua është i censurum si program. Sepse nuk e kam po kun një koment negativ për te mo njerëz. Një koment negativ nuk e kam po. Njani kishte bo një video negative për te, kishin masakru në komente. Do thonë, unë po jep opinionin si një kreti i joshtëm, si mos tisha shkodrona, si mos ta një shahish. Po unë Luizin e një fqysh në shkollë të muzikës, kina kenë një shkollë bashkë, edhe ka posë gjithmonë atë liderin. Ka kanë gjithmonë fiks ashtu si që është aty në shtëpi, e mua e mendon në bot shkollë su ndalshin njerëzit tuaj në gjuhë. Ju uroj shëndet, o Zot, inshallah shnosh e mirë, dhe ja uroj fitoren me gjithë.